Sonja dhe Zotrinj. Mirë se vini në Fest 63 nga Fjodora Fjora. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur në Fest 63 në Radio Televizionin Publik Shqiptar. Jemi në pritje të festivalit të këngës në fund vit. Jemi të gjithë gati dhe si çdo të diel vim këtu me një kuic muzikor i cili sjell tek ju momente vërtet gazmore, duke sjell pak nostalgji nga festivali, duke sjell tema të ndryshme, duke sjell momente vërtet argëtuese, por edhe momente që kanë bërë histori në festivalin shqiptar. Sot në fakt mbrëmjen e sotme të këtij show kemi vendosur t'ia dedikojmë të gjithë këngëve të cilat kanë marrë pjesë në Festivalin Evropian të Këngës. Janë gati 2 dekada që nga viti 2004 kur Anjeza Shahini u përzgjodhe para për të përfaqësuar Shqipërinë në Eurosong e për të vazhduar deri në vitin e kaluar me Besa Kokdhimën dhe këngën e saj të cilën e interpretoi vërtet me shumë po themi potencë në skenën e Festivalit Evropian të Këngës. Që nga viti 1962 është pikërisht festivali i këngës në Radio Televizionin Shqiptar, i cili është uralitse mes artistëve të cilët të marrin pjesë në Eurosong. Ka patur pjesëmarrje vërtet shumë të rëndësishme, për shembull Anjeza Shahini në pjesëmarrjen e saj në vitin 2004, që ishte edhe hera e parë për Shqipërinë në Eurosong, u rendit në vendin e 7 e më pas, për të na mbritur në rezultatin më të lartë që kemi përjetuar ndonjëherë në Eurosong. Vim te Korona Nishliu e cila e renditi Shqipërinë në këtë festival pikërisht në vendin e 5. Ka patur momente vërtet shumë të bukura, mbrëmje magjike të cilat i kemi ndjekur, tifozëri që kemi bërë, këngëtarë që i duam shumë, këngë që na kanë ngelur në memorie. Megjithatë, unë do ta nis më njëherë me bandin ton dhe me Arsi Bakun e cila do të na performojë tani këtu live në studion ton pikërisht një nga këto këngë, është Elajda Dani, I'm Alive në vitin 2015, mos gaboj, na ka përfaqësuar në Eurosong. Le ta ndjekim. Sa e bukur dhe sa e talentuar je, moj Arsi. Faleminderit edhe bendit ton, faleminderit djema. E pra, siç e kuptuat, siç e thash edhe në fillim, ne do të flasim për këngët pjesëmarrëse në Eurosong, por më e rëndësishme është të prezantojmë këngët dhe artistët të cilët janë pjesëmarrës këtë vit në festivalin e 63 të këngës në Radio Televizionin Shqiptar. Unë do t'ju zbuloj tani se kush është i ftuari më i parë. Le të ndjekim insertin. Vjen Fest Qerç Kaçinari, i lindur dhe i rritur me tinguj muzikor. Qerç Kaçinari vazhdon të shkëlqejë në çdo performancë të tij, qoftë si vokalist, kitarist, por edhe pianist. Pjesëmarrja e tij në Festivalin e Këngës ishte një udhëtim që nisi në Fest 59 si vokalist, duke vijuar kështu në 3 edicione të njëpasnjëshme, Fest 60 dhe 61. Por këto nuk janë pjesëmarrjet e tij të vetme, pasi në disa edicione ka qenë pianist dhe kompozitor. Gjithmonë ka eksperimentuar me rrymat muzikore si blues, country, rock and roll, deri tek hard rock and heavy metal. Ndërsa këtë edicion vjen për herë të katërt si konkurrent me këngën Largje të spatyr e zhanrit ballad rock, e shkruar, kompozuar dhe orkestruar nga vetë ai. Vjen sot për zbuluar edhe më shumë rreth kësaj pjesëmarrje në Fest 63, Qerç Kaçinari. Zonja dhe zotrin, para jush Qerç Kaçinari. O Qerç, famë që të takoj. Se e kam kënaqësi në fakt me Gjergjin, nuk është intervista e parë që bëjmë për festivalin e këngës, por nuk e dija dhe nuk e mbaja mend që i kishe marrë pjesë 3 herë jashtë si solist dhe pastaj kishe bërë vetëm një vit pushim. Pse bërë një vit pushim? Do ta zbuloj në një moment të dytë. Do ta zbulosh, a? E mirë, mirë. Do ta lëm. Këtë megjithatë kënga quhet Largje të spatyr. Është një balad roku, të cilën e ke kompozuar vetë, tekstin, gjithçka i e kantautor këtë herë në të gjitha dimensionet. A mund të rrëfesh diçka më tepër rreth kësaj kënge? Çfarë ka ndryshuar nga përfaqësimet që ke patur vitet e tjera apo vazhdon të qëndrosh besnik në linjën tënde thellësisht rock? S'ka ne gjithë madhe ndryshe, me të drejtën, është një balad rock që... Okej, vitin e fundit që isha pjesëmarrës në
2022, mos gaboj, ajo kënga ishte pak më ndryshe. Ndërsa tashti jam këthy akoma më tepër në atë rënjët, edhe është shumë e dallueshme që është një këngë ime. Rocku është një gjë që ti ke shumë natyrale brenda vetes, gjithçka në stilin që ti ke, në mënyrën si performon, në gjithçka. A mendon se në një festival si ai europian, Rocku është një rrymë e cila ka pak kohë që i ka munguar, pra nuk po ka patur disa pjesëmarrje, po të themi rock kryesisht popi duket sikur dominon. Popi sigurisht ka dominuar dhe do dominoj se është muzikë popullore. Por që në fundit është puna të bëhen këngë të mira, jo të bëhen këngë rock patjetër. Mendoj që Eurovisionit po i mungojnë këngët e mira si fillim, pastaj këngët e bukura rock. Fatmirësisht sa herë që ka pas këngë rock është marrë vesh mirë dhe është mbajtë më ngjatë që ka pas këngë rock, sepse mbetet një nga rrymat më masive dhe më, le të themi, revolucionare. Kështu që çfarë do thotë larg jetës pa ty, sepse është një titull pak me tre pika, përse larg jetës pa ty, jeta është një gjë kaq e madhe dhe kaq, çfarë do të thotë? Çfarë është mesazhi që përcjell kënga? Larg jetës pa këtë person. Mund të jetohet edhe pa këtë person. Jo, pra. Nuk mund të jetohet. Ha, larg rrëmujës me këtë personin pranë vetes. Ose. Më vjen shumë mirë. Në krahun e majt është ana jote, do të kesh skuadrën tënde. Faleminderit, mirë. Ne do të shkojmë tek personazhi i dytë. E provoj pak zilën Gjergji ta di punon apo nuk punon. I cili merr pjesë këtë vit në festivalin e 63 si një nga të përzgjedhurit për qenë pjesë e konkurrimit të tij. Le të ndjekim klipin në vazhdim. Vjen fest Jet. Jali me një stil dhe energji elektrizuese. Deri më tani në ekran. Shiko, ajo që dëgjuam edhe nga Iserti është që ti e shijon, pra je njëri që të pëlqejnë gjërat e bukura dhe e shijon gjërat. Komplimente, urime për përzgjedhjen në festivalin e 63 të këngës. Shumë faleminderit. Unë si që e dini, unë e kam përmëndur edhe në X Factor që kam dashur shumë të mërja pjesë në festival edhe ja që më në realizuar ndra. Të realizuar kjo ndra. Kënga gjallë, a mund në referës disa detaje mbi këngën? Atëherë, kënga gjallë edhe si tekst është një histori që ka ndodhur më përpara tek unë dhe vazhdon, domethënë është e shkuar, por që vazhdon akoma, siç thonë, e shkuara të ndjek pas gjithmonë. Edhe normalisht e vuajmë gjithë shqiptarët dashurinë, kështu që. Po për muzikën, për tekstin, për bashkëpunimin me këngë ndërtuar të këngë, çfarë rrymë përsjell ajo? Atëherë kompozitorja është Inis Neziri dhe tekstshkruesi është Elios Shuli. Dhe orkestruesi është Kidi Musta, që i përshëndet shumë, kam punuar kaq shumë, domethënë se kënga është bërë brenda 2 ditëve. E përshëndesim dhe Eliosin, e kemi patur në emisionin tonë të parë, është një augur i mirë, Eliosi, shpresoj që shpresojmë shumë. Të kesh një përfaqësim sa më dinjitoz. Krau i djathtë është krau i skuadrës tënde, të ftoj të zësh vend. Okej. Okay. Për të prezantuar ata që me hile, të jo nuk po, nuk ka hile. Kam përshtypjen se do të jetë fair sepse është një gar aq pak e dini, aq pak di dhe unë se si. Ka shumë kuriozitete nga këngët të cilat kanë marrë pjesë në Eurosong. Mirë, do të nisim njëherë me të ftuarit që vinë si miqtë e shtëpisë tonë për të marrë pjesë në këtë garë muzikore sot. Zonja dhe zotrinj, përpara ju është një gazetare, moderatore, por mbi të gjitha një mikesh shumë e mirë. Aulona Musta. Shumë. Po nga larg. E kemi thënë se na prishet pak me i kapi. Aulona, më pëlqen të them gazetarën në radhë parë sepse ke gjithë jetën që punon dhe mua sër që më thon prezantuese ose moderatore fillon më ka pak stresi. E them gazetare drejtë se u lodha ka shumë për ta ndërtuar këtë emër. Jam gazetare. E po, sot janë gatëruar një qik gjëra, dhe me thënë, bësh gazetare kur ke vetëm 2 muaj në ekran, si prezentuse, bësh autore, bësh shumë emra nga bravos. Dere, e lëm, se nuk më barojnë. Ti ke një jetë që merresh me personazhe, me këngëtar, me VIP-a, me personalitete të ftuar, jam e bindur që për Eurosong, Festivalin Europian të Këngës, do kesh informacion. Shiko, unë jam një partizane e Eurovisionit, e ndjek me shumë kënaqësi, me zi e presë, festivalin funditit, po ashtu, jemi rritur me të, por unë kam probleme me memorien, në përgjithësi. Gjergji,
ndihmo. Kështu që Gjergji më vjen keq për ty, do përpiqem. Do përpiqem. Mirë. Të ftoj të zësh vendi krahu i Gjergjit. Shkojmë tek e ftuara jon e dytë që vjen në fest 63 sot. Ajo është padyshim një personazh publik, një vajza e cila i ka dhënë jashtëzakonisht shumë sidomos mediave sociale në Shqipëri, jo vetëm në content, por edhe në mënyrën se si njerëzit i perceptuan ato. Zonja dhe zotrin, kam kënaqësinë të ftoj një mikesh gjithashtu, e cila për shumë vite është dedikuar edhe televizionit, tani më i dedikohet financës në një mënyrë apo në një tjetër, por mbetet gjithmonë një yll i mediave sociale, influencerin Estela Uika. Estela, mua më kujtohet intervista ime e parë që kam bërë me ty. Kemi qenë në lokalin e bashkëshortit tënd dhe ishte kaq impresionuese për mua se si një njeri i cili përdorte mediat sociale për të bërë biznes dhe për të krijuar para, ishte njeriu i parë që më ka shpjeguar me pak fjalë që kjo gjëja mund të funksionojë. Dhe që prej asaj dite nuk e ndaluar, ke vazhduar, ke shkëlqyer dhe unë mua më vjen shumë mirë për gjithë iniciativën kur askush nuk dinte se ku të kapeshin dhe pastaj u zhvilluam apo jo pafund Aulona nga gjithë anët. Me të të drejtën komunikimi ka qenë pasion para se të lindim. Po, e thash në ekran, në televizion, ti ke qenë. Thjesht aty ishte vendi i duhur ku gjërat përshtateshin më kollaj me lifestyle-in pasi isha bërë nën. Me tre vajzat mrekullueshme. Të ftoj të zësh vend pranë xhetit dhe të vazhdojmë me të ftuarit. Ti jap. Unë bien sot. Mirë, kemi një surprizë për Aulona Mustën sepse personazhi që vjen tani di shumë nga Festivali Evropian i Këngës. Ai do ta ndihmoj. E di që në fakt është një sfidë pak e madhe sepse është marrë që në edicionin e parë dhe di shumë detaje, ka qenë gjithmonë njeriu që ka komentuar Festivalin Evropian të Këngës, është një koleg im në Radio Televizionin Shqiptar, ai ka një emision çdo ditë live këtu në ekranin e RTS 1HD. Zonja dhe zotri, nuk di nga t'ja nis për ta përmbledhur. Andri Qa. Për mbi të gjitha me një stil shumë unik dhe me një elegancë për modën që e ke nuk e di si a del çdo ditë në ekran të gjesh një kostum të ri për të vesh. Është sfidë. Është sfidë, megjithatë ne kemi një bashkëpunim shumë bukur bash që lidhet me të bukurën dhe me modën. Është vërtet. Nëse mund ta themi shumë vite para tek një revistë mode, e cila në fakt ka qenë një bashkëpunim shumë i mirë që ka mësuar shumë nga Fjodora. Më vjen mirë që je këtu sot dhe për festivalin Evropian të Këngës. Nuk di shumë se drejtë, nuk di shumë. Fare, di shumë edhe. Fare, çdo gjë, çdo njeri. Do bëj sigur nuk di, do bëj sigur nuk di se ndonjë të fitoj, të lutem, dhe ma ka dhënë fjalën që do lër. Ka konflikt interesi, megjithatë jam i sigurt që keni çmtuar ato detajet kaq vogla sa unë jam i sigurt që do t'i humbas. Për shpirtin e garës, kam shumë të fortë, kështu që për shpirtin e garës do dëgjoj. Flasim. Mirë, ju keni shpirtin e garës dhe të ftoj të shkoj nga krahu i Aulonës, të lutem ndërvend sepse personazhi që do të vi tani ka më tepër se shpirtin të garës, një super Z, edhe nuk dorëzohet kollaj dhe tha, sido që të jetë mos u mërzisni fare se më keni mua në fund fare do ja dalim. Ai është padyshim një personazh i cili në muzikë është vetëm në fillimet e tij, do thosha unë, sepse përveç se ka dhënë shumë, ka akoma shumë për të dhënë. Zonja dhe zotrin, përpara jush Mateus Frogu. A, e se ti që unë sot mos kime rakse. Pak problem prezenca e Andrit këtu, po kështoj që në fund të jetë një kohë argëtuese për zgjidhje bashkë. Shiko, unë them shohun ta bëjmë, ta shijojmë, pastaj se kush fiton, e kam thënë, nuk fitoni në gjithë madhe një dark me mua. Shiko, se do që të bëjmë show dhe spektakël që tani, unë them ta heqim Andrin nga emisioni, e të vazhdojmë ne pose. Filloj bukur, emisioni, filloj bukur. Unë të ftoj të shkosh nga skuadra e Zez, do thosha që të vini për shumë si me fjanë, Men in Black, të lutëm regjia, shiko si e ka marrë, ta. Kurse jemi toka, nësë ka nërë dërgjit në gjyrat e tokës, pastel, po, shife. Kjo gjë është me ilë, shife. Tani. Ju mbi shikini Andrian dhe për shumë, zilja në. Tani, oke, për ju shpjegoj pak, më vjen keq, po e dëgjojnë. E dëgjojnë. Më duke të Zilja ju e punon më mirë. Tani, loja është kjo.
Kemi 6 lojra, të cilat kanë nga 4 pyetje secila. Një nga këto pyetje vlerësohet me 5 pikë. Në fund të çdo loje bëhen 20 pikë. Varet se kush fiton dhe janë 6 tematika të ndryshme, të cilat në fund pastaj shkojmë në një pyetje bonus. Më falni, 2 pyetje bonus që janë nga 25 pikë secila, pra kushdo që të ketë fituar, nëse ju arrini të bëni një nga këto bonuset, që mund të ketë dhe interpretim Mateo dhe ti s'ke frikë fare këtu, po aty është Gjergji që s'ka frikë. Kështu që mundet të përmbysni rezultatin. Javën e kaluar, dolën barazim, nuk kishte ndodhur në një herë, por ishte kaq e madhe egoja të dyja skuadrave, sa që arritëm të dalim barazim. Dark gjithve apo si dhe asnjërin? I dhe dark gjithve apo asnjërin? Dark ka përfituesit. Pra, çfarë bëre me ato djathës? I dhash, 6 veta erdhën për dark. E mbyllim barazim. Mirë, nisim me një herë kuicin ton muzikor dhe siç e thash edhe pak më parë, ne do të shkojmë te 5 lojrat tona, të cilat këtë herë dedikohen Festivalit Europian të Këngës dhe kjo është pikërisht loja e çmimeve. Ndjekim siglën e lojës tonë dhe rikthehemi në studio. Yjet e festivalit. Kuici i këngëve shqiptare. Dhe jemi rikthyer pra në studio, nuk punon. E dëgjoj. Rëndësia që s'ta punon Vilja, po punojmë ne. Punojmë ne, kështu që është. Mirë, shkojmë tek loja e çmimeve. Pyetja e parë është, këngëtarja apo këngëtarja që do të fitojë festivalin e 63 të këngës, sa vite të Shqipërisë në Eurovision do të celebrojë? Alternativat apo momentin e parë që kemi përgjigje? Unë them Andri me që ti ditë, dëgjojmë alternativa. Okej. Do ta dim kur të shtypim. Jo, kur të shtypit po. Sa vite do të celebrojë? Alternativat janë 18 vite, 19 vite, 20 vite, 21 vite apo 22 vite? 22 vite. Jo, shtyp butonin. Rozilio, vaj. Jo, s'quhet. Jo. Rozilio. Mirë. Fiodora, ta rrëzojun që s'është përgjigje saktë. Shikoj, është puna. Andri, dije që dijej. Po hajde rrëzoj. Ja ta rrëzoj. E rrëzoj sepse kemi 22 herë që kënga shqiptare shkon në Eurovision, po quhet 21 pjesëmarrje sepse Ari Lena nuk ka mundur të na përfaqësojë se ka qenë vitin pandemik. 21. Po regjia sa thon? Regjia thot 22. Fituam ne. Po vetë o. Ja. Tani mesazhe hajde. Hajde falim. Hajde falim, se ju punon te Zilia. Nuk ju punon te Zilia. Okej, se tani i punoj Zilia. Do shtypim Zilin po Zilia. Ska gjë, ti ka parë. Boni gati, mbajeni afër. Okej, mishkëm të pyetja e dytë, filloj gara me luftë që në fillim, nuk ma mori mëndja. Pyetja e dytë e vlefshme për 5 pikë është, ku u organizua Festivali Europian i Këngës, ku Shqipëria... Jo, s'quhet, duhet të dëgjojnë alternativat, jo. Ira Ulona e para. Barazim, me qënë se patët kontestim në të parën, barazim, sepse e tha Stambolin. E di gjëma që ta Stambolin. Stambolin, bro, për në verëm. Stambol, ta. E kam në të mënda, një sekundë. Do vendosë... Mirë është i temi pak të alternativat. Jo për gjë për në aleni pa ko televizive në barën emisionin, edhe kemi minutash për të mbushur, si t'ja bërë. Shiko, u mendoj këshu që është shumë fair, kush e ka përgjigjen, kush e thot i parja i fiton. Nëse nuk e kemi dhe presim alternativat, le ta themi pas alternativat. Digja, unë po e njës nga alternativat, dhe pas ta e se nuk kemi zgjidhje tjetër, okej? Mirë, atëherë jemi barazim. Shkrim tek pyetja e tretë, e cila edhe kjo ka 5 pikë. Kush këngëtar apo këngëtare riktheu Shqipërinë në finalet e Festivalit Europian pas Rona Nishliut? Ta them unë. Juliana Pasha. Elajda Dane. Emi Stella, nuk është kaq e thjeshtë. Ka dhe një rregull që nuk ndryshon dot outfitin dhe Elhajda është nga të vetmet artiste që ka ndryshuar veshjen nga gjysmëfinale në finale. Po pse? Sepse ndjej më komode në veshjen e dytë se sa në të parën dhe e kuptova. E pa të arsyeshme për të mos qenë ndryshim shumë i madh në titrat ngjyra dhe ndryshoi. Okej, jemi 10 me 5. Ti bëj një pyetje Andri, mos e mundet. Si ka patur titullin kënga që ka fituar në festivalin? Jell. Okej. E mori vesh ti! E shna dori në i shtetit e kuisi. Gjese, shkojmë të kryetja e katër për lojnë e parë. Pa me rakëse, nuk ju në pangëron. Mirë, shkojmë të kryetja e katër për lojnë e parë, cili këngtar apo këngtare u kualifikua në finale në Eurovision pasa njërëza Shahinit. Luiz Eli, Casey Tola, Olta Boka, Ledina Qelo, Aida dhe Frederik Ndoci.
A the, e kemi radhën? Jo, e shtypi pulsante. Ledina Çelo. Ledina Çelo. Ka me morë shukjo? E cila po përpijesh ti Google-osh? Po përdor chat GPT. S'kemi gjë në vi. 15 me 5 mirë s'ka që kemi lojra plot, mos u mërzisni fare. Edhe Ledina me performancë. Po tekstin. Tekstin e ka shkruar vetë. Jo, jo. Jo, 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 Pandi Laçë, Pandi Laçë dhe Adi Hila. Mirë, atëherë shkojmë tek loja e dytë, e cila ka gjithashtu katër pyetje dhe është pikërisht loja e kompozitorëve. Të shpresojmë që këtu. Se kam gjeshi në ty për pa sekondë këtu. Ata shtypin i parë fare këtu, ashtu se ta kem sikur. Ta kesh. Atëherë, kush nga këta kompozitor ka mas... Ne kemi rënë parët. Hajde, gjeje, gjeje. Kush nga këta kompozitor ka marrë pjesë 3 herë në festivalin Europian të këngës? Shpëtim Saraci, Riona Rushiti, Florent Boshnjaku, Adrian Hila, Edmond Shudali. Adrian Hila. Dhe lidhe të edhe me këngën. Sa pëndoj që më është pikërisht autor i këngës në vitin 2004 me Ledina Çelo, Frederik Ndoci dhe 2007, Ulta Boka. Pikërisht, lidhe ndjekim pak këngën. Më dhe fjallën, ha? Që të lështë në një... Një, vajtë me lërë... E keni bërë qunin, e keni një intilet duma. Shumë matë. Po dhe jetë ka për një njërës. U s'ka për një lamë dhe tani. Në 2005 ka përtuar Frederik Dozi, ka përfajsuar Shqipërin të 2006. Vëllai i kujt personajit të njohur, ishte producent në sekret... Ira, Ira në. Nga Ronela Kajati në Festivalin Europian 2022. Ka rënë së pare të dy, pa të dhe pare, pa dalë. Vëllai Jul Dedës, vëllai Arta Bajramit, vëllai Jessica Polos. Vëllai Jessica Polos. Vëllai Jessica Polos, e është pikë ishë Marko Polos. Marko Polos. Po jo Kimër. Ah, oke, ja. Me ka pa Jessica në emision, e kam pyrë, ka folë për të mua beta një. E tretë, dhe jemi 20 me 10, apo jo? Po, haqe. Në banë në ti, nuk lëviz Gjermani aty nga pikët. Cila nga kjo dyshe krijuesi shmori pjesë në festivalin Europian me këngën nuk munden pa t'u arti, Gjebrea dhe Piro Çako, Edmond Shudali, Agim Doçi, Shpëtim Saraci. Edhe jërë si ishte pytja se i ramë zile pa. Cila nga kjo dyshe krijuesi mori pjesë në festivalin Europian me këngën nuk munden pa ty. Kaj, si që ke pyrë, asi detaj. Ardi Gjebrea dhe Piro Çako. Nuk munden pa ty. Asi, asi përgjigje gabim, që është kjo? Bravo, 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 bravo. Urimi, urimi, alternativat ishin Luan Zhegor, Benduka, e tjere. Në 2010-ën. E dje? Vitin 2010-ën, Rosom. Juliana Pasha. Juliana Pasha. E Juliana Pasha, le të ndjekim. Doesn't know how to say no to you. I'm
Po, urdra, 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 po. Intimiduese ndaj Andrit. Duke qenë, madje on duket se ka qenë çdo vit pjesë e delegacionit të Shqipërisë në çdo Eurovision, domethënë pas ka qenë në shkretë, kam qenë 2007 që s'kam ardhur në festival fare. Ai është vit për vit aty. E nisi, e nisi me gjë që s'ka informacion, ok. Gjalli ka më, unë kam mallin ku është Gjedi dhe Gjergji këtu, se këta të katërt kanë. Gjergji s'ka hapur të kafe aty, po çu se erdhi zonë. Ju të dy ku jeni? Gjedi me kimi këtu do jesh ti. Jam ngrit pak vonë sot. Po ti ku je? Gjedi, shiko, unë mendoj që Gjedi me Gjergjin të përqendrohen të bëjnë një përfaqësim të mirë në festival. Jo, unë kam këto informacione, po këto po tregojnë shumë agresiv edhe unë po i lë. Po i lë të lodhen. Ti me shpirtin e paqes. Pastaj në minutë 70 aty fillon të zëvendësimet. Aty hyn. Aty ku do duhet dhëri, do ta ndihmoj Gjergjin sa aty na mori lumi. Duhet 100 pikë aty. 20 me 15. Okej, bukur, shkojmë tek pyetja e katërt për lojën e dytë dhe është pyetja e fundit kompozit. Irash? Mirë, shiko, unë për njësu, alternativat janë, mos më nxjerrni pyetjen e regjia ju lutem. Mirë, bëjmë një gjë, po gjeta pyetjen, po gjeta pyetjen do marrim 20 pikë. Nxjerr alternativa dhe po gjeti pyetjen do marrim 20 pikë, okej? Okej. Kush është kompozitori i Suci Rona Nishli? Florent Borshnjaku. Faleminderit, faleminderit. 15 me 15. Nëse do bëhesh pyetja e dia. Fal, kam një pyetje. Ku e dihet ti çfarë pyetje? Sepse Florent Borshnjaku është për vetëm herë që ka përfaqësuar dhe fakti që është specifikisht aty me Solca Toqit, Edmond Zhulalit, Darko Dimitrov që s'na ka përfaqësuar ende, kështu që më më la pa frymën fare domethënë. Hajde, hajde, kalojm. Hajde, hajde. Keni pak më të thjeshta, pak më të vështira domethënë. Mos i ke ndihmuar për të përpiluar këtë. Fjodora ka një fakt interesant për këngën e Rona Nishliut, sepse nëse kënga nuk do të kishte votimin e publikut, por do të kishte vetëm të juristë profesionistëve, Rona do kishte dalë dyta. Se me juri doli e dyta. Publiku e zbriti disi në qetëri. E zbriti dhe e qoj në vënd të Lorin me Euphoria. Doli i pari me fitore dhe juristë. Kemi një propozim i cili në fakt na vjen nga skuadra. Tani, do bëjmë një pyetje, ku do përjashtohet për përgjigje Mateusi dhe Andri. Ata që kanë përpiluar. Fair, sepse të pak të të lemi mundësi tjetër të thonë në një gjë. Po të lutem, ti e shumë që atë me. Po këllar, po këllar. E pas ke sytë në bukra shumë të. Ua, më Mateus nuk e dija. Nese, nese, këtu jemi në fund, nuk ka lidhje fare, kështu që është pleta e fundit. Mirë, shkojmë tek pyetja, e cila është për lojën e tretë, është loja e vargjeve. Nuk i lejohet Mateusi dhe Andri të flasin për alternativën të parën. Hynë në lojë dy personajet e tjerë të skuadrave, pra Gjergji dhe Aulona dhe Gjeti bashkë me Estelën. Pyetja është, gjeni vargun e sakt të këngës për rall nga Eneida Tarifa në festivalin Europian 2016. Oh ti, ja jo të shmënduri. Oh ti, ja jo marzi, oh ti, ja jo dëshirë, oh ti, ja jo dashuri, oh ti, ja jo ndjenjë. Po. Pikap një oh ti, se. Oh ti, ja jo dashuri. Gabim. Oh ti, ja jo marzi. Marzi. Gabim. Oh ti, ja jo qmënduri. Gabim. Ja jo ndjenjë. Bravo! Ndjenjë. Ok, dhja, po ta që jam një mundësi atyre, ma do të zdojnë. Që qarë bëjmë? Ja, shikon të të kurë për një, e? E pa për i sushme. Oh,
thoj Gjergj mund të quhet një balad rock apo pop rock? Po, sigurisht që ka elemente estetike edhe të rockut, padyshim. Vazhdoj me pyetjen e dytë në lojën e tretë, gjeni vargun e saktë të këngës Ktheju Tokës nga Jonida Maliqi në festivalin European 2019. Në duar flokët mbledhin mban, në duar gjethet mbledhin mban, në duar lotët mbledhin mban, në duar gurët mbledhin mban, në duar plumbat Iran ata. Iran që në fillim, po. Me flokët e ka Jonida. Jo, në duar lotët mbledhin mban. Bravo, ka këtë njëmi. Gjitë saktë. Me flokët e ka, me flokët e ka, me flokët e ka, me flokët e ka, me flokët e ka. Ne i se leta ndjekë. Kush e ka shkruar këngën Kot për muhabet? Eriona Rushiti. Bravo, bravo, po çap. Ishte pa pikë kjo. Ishte pa pikë, okay. Unë thua. Atëherë duhet të na urrej lëkura. Mirë, unë do vazhdoj ta përjashtoj Mateusin dhe. Jo, po se duhet t'i bëjmë pyetjet kështu se duhet ta përjashtoj sërish Mateusin dhe Andrin për fan, për t'i lënë mundësi pjesën tjetër që thonë një alternativë, nuk mërziteni ju të dy, do ju marr për darkë, gjithsesi dhe një darkë ekstra ose drek, s'ka problem. Vazhdojmë tek pyetja e tretë, e cila është edhe kjo për pesëpikimin 35 me 15, kështu që kanë vajtur 20 pikë përpara, jemi gjithë lumtur edhe të gëzuar. Pyetja është: gjeni vargun e saktë të këngës Identitet nga Adrian Lul Gjuraj dhe Bedar Seko në festivalin Europian të vitit 2013. Vrapove ti gjete shpëtimin, vrapove ti gjete vdekjen, vrapove ti gjete veten, vrapove ti gjete lirin, vrapove... Po. Vrapove ti gjete lirin. Bravo! Bravo, përshë! Përgjigje e saktë. E gjeti, sepse tashi i ta kontë. Po ju ndimojnë, po së kemi qatë bëjë. Kemi qatë bëjë. Një le da një dhe i këngën. Të ka rënë rasti Gjergj ta këndosh të këngë qoftë me ndonjë performancë apo në ndonjë live apo në ndonjë... Jo, së fund mi jo, po vitin që Adriani fitoj, ne kemi bërë goxha koncerte atë vit me Adrianin edhe kjo kënga sigurisht që ka qenë në momenti kyçi koncerte dhe që bëshim edhe këtë këngën e kam kështu. Mas Bled Seiko se kam timen. Po ty Mateus ka ndodhur, apo ty në përgjithësi me rokun, si i ke marrëdhënie? Në fillim i kam patur më të mira, pastaj... Pastaj të morën, të pozicionuan, të futën aty edhe... Pastaj kuptoj që të bëj lek me rok edhe... Pasaj në bashkë që s'kaloni këto kongë finale dhe kalova qikë të imë. Me gjemi gati të vazhdoj me pyetjen tjetër juve. Gati të minë fanë të ne, apo jo? Me pra qatë bëjmë, futëm i ne, apo jo? A, futëm i ne, apo jo? Tani, u bëjmë, tani, ne të dy. Në mbaruar, kemi edhe pyetjen e 4. Kemi edhe pyetjen e 4 të lujës 3. Ne jemi 20 me 15, këshu që vazhdoj me pyetjen e fundit për këtë loj. Nësë mërzisni, ka e të mkejtë. Pyetja është, djali i kujt personajit një urë shkoj tekstin e këngës Shaj nga Arilena Ara, Roberta Liaj, Gilit, Agron Berishës, Alfred Kacinari, Shpëtim Saracit, Iran, Ata, Ziles. Edhe jeshtë së mora vesh pyetjen, se e Ziles, po, djali i kujt personajit një urë shkoj tekstin e këngës Shaj nga Arilena Ara. Unë një ojërë, që që pritë prisme. I Gilit, i Agron Berishës, i Alfred Kacinarit, i Shlutin Sarat. Shaj është djali Robert Alier. Gabim. Agron Berishës, një dole. Agron Berishës. Se djali Alfred Kacinarit, të pa kështë e bakëtë më. Djali Alfred Kacinarit. A o
margjet, mbaruat. Pak por e sigurt. E kishë qenë mbaruar. Ne nuk e lëm, keni qenë on top. Çi shkojmë tek loja e katërt. Po. Loja e katërt ka të bëjë me sekretet, kështu quhet loja e sekreteve. Okej? Okay? Jeni gati ju për lojën e sekreteve? Okej. Okay. Kim tek loja e sekreteve. Atëre pyetja që ndron, kush nga këto këngëtare ka besim te ty Estela? E mbajti sekret shtatë zanin në skenën e Eurovision. Ledina Çelo, Aurela Gaçe, Hersi Matmuja, Lindita Halimi, apo Eneida Tarifa? Ha ma së di, se e themun. Ha thuaje. Ma thuaj në besë, më e si kërë di unë, që kërë? Aurela Gaçe! Aurela Gaçe! E po mos dishe dhe këtoj që dhe gjithë, thoshim si ka mundësi që ka veshë atë stani. Do jemi 15 me 15. Se pse kështu? Po. Ne 15 ishim shpara. 20 jemi tani. 20 jemi tani. 20 me 45. Me 45 pra po. Po. Kemi mbritur tek pyetja tjetër, e cila në fakt ka të bëjë me krijuesin. Pikja falem tani. Ta ke një binga, do një binga aty. Po, po, do të bjerë në tokë, se nuk e le të bjerë në tokë të shkretan. Okej. Kështu që drejtohu, nga ne. Okej, okej. Mirun, them që këtë pyetje t'ja lëm Gjergjit dhe Xhetit, okej? Okej, okay? Okay. Dakor. Të lëm në një alternativë. Faleminderit. Okay, po, ne kemi lëm në kartë të marit. Faleminderit. Më të shmanë dhe t'ju të dy. Cili nga këta krijues ja dedikoj këngën partnerit apo partnerës së vete? Eugen Bushpepa, Pandi Laço, Piro Çako, Gjeral Gjari, Agim Doçi. Telefoni prit. I rezilës. Kush era? Përgjigj Xheti. Vërej atë mikrofon për para, s'ka një alternativë. Kush ka dedikuar këngën? Cili nga këta krijues ja dedikoi këngën partnerit apo partneret? Tek shkruas apo si këngëtar? Ata janë edhe tek shkruas, pra ti je tek shkruas. Asnjëri nga vetëm Gjeti ka shkruar. Dashurinë e lartësisë. Po. Po. Eugen Bushpepa. Eugen Bushpepa. Po pse më fal? Po më mund habit. Ju jap alternativën, po suaj një. Njëriu e thot një emër. Më fal. Po pse jo Agim Doçi për shkakun? Po pse ai ka deklaruar? Ka deklaruar që Agim nga sigur gjithë akomodat i ka dedikuar për një femër. Shumë kjo kënga, mban mend. Është fantastik në këtë interpretim. Është me të vërtetë një nga këngët më të bukura që më ka ngel, po, me të vërtetë vërtet. Me shumë. A është i bukur rocku, gjithsesi shkem tek pyetja e tretë, e vlefshme për pikë kam ndaluar së numëruar i pikë. 50 me 20, ka gjë se numëroj unë. Ja. Stefan ku Gjermani këtu. Mirë, shkojmë tek. Gjeni mbiemrin artistik të ish gruas së Frederik Ndocit në duetin e tyre në Eurovision. Si mbiemrin? E ish gruas, Frederik Ndocit. Mbiemrin e ish gruas. Ka alternativë? Po jo, si mbiemri. Mbiemri si është prezantuar në Eurovision apo artistik? Jo, mbiemrin e vet. Artistika, okay. Okay. Ai është Aida Durrësi, Aida Art, Aida Bushpepa, Aida Dyra. E gjetëm! Si ishte ajo? E hapi, e hapi. Sa i rrëmë të Fjodora? Sa i rrëmë të Fjodora? Që është këtë diferenzit? Sa këzove me Fjodora? Që është këtë diferenzit? Si shim në odorë? Are, mirë, do shkëm të pyetja tjetër, e cila është pyetja e katërt dhe është Ronela Hajati në këngë thot se mbeti sekret. Djali nga malet, djali nga fushat, ato net, ato dit, ato mëkatet. Ato net. Ato net!
E kemi, kam djekim edhe kamerën. Beta në sekret. E kaluan, jeni 50 me 30, nuk toleron as 5, as 0.5. Po toleron 5 tu, toleron 5 aty, nuk marri krata. Iku darka. Unë tem të shtensionohemi pak dhe të shkojmë tek muzika dhe të shkojmë tek një moment tjetër performues, i cili në fakt do të na vi në këto momente pikërisht nga bendi jonë dhe nga Arsi Baku, do të jelë përsërisht një këngë tjetër e cila... Përfaqësuese në Eurovision, ajo është It's All About You nga Juliana Pasha në vitin 2010. Këndon Arsi Baku. Bravo, Arsi! Të pyetje dhe lëm Xhefit, çfarë do të pyetje ti? Okej, Xhet, hajde. Hajde atje përpara. Na ndero. Mirë, atje përpara. Jemi. Hajde, ku s'ta them unë? Jo, gratuar. Jemi rikthyer pra mbas kësaj hapësire publicitare dhe bendit ton që performoi It's All About You dhe do të vazhdojmë me pyetjen e parë. Jemi në të parë. Të lojës së pesë, e cila ne si sigurisht te kjo këngë le të mbetemi te kënga It's All About You. Cili nga këta artist të mirë njohur shoqëroi Juliana Pasha në skenën e Zari? Po Xhefi, po Xhefi. Po Xhefi. E kam të dy bash, kjo e kam të dy bash. Po ishte mirë që përgjigja e Xhefit. It's All About You. Xhefi ishte me I know
who doesn't know how to say no to you. I'm so easy. Në temë që e tha në të njëjtën kohë, le të bëjmë një pyetje bonus. Po, shumë mirë. O burra, ju bëni një pyetje për Ulana Pash natyrë dhe ata juve kështu që ta zgjidhim. O burra, çfarë vitin shkon në Eurovision kjo këngë? Ku më mua? Çfarë vitin shkon në Eurovision kjo këngë? Në 2010, 2009 fitoi këtu, 2010 shkoi atje. Bravo. Po të bëjmë jashtë mua vetë. Po, po, kam qenë aty më herë. Ikat vetë. I'm so sorry. Ja, dhe vetë nuk kam që bëjmë shkëm për pyrë tjetë. Mirë, më falë, a bëjmë një pyrë tjetë. A bëjmë një pyrë tjetë. Jo, bëjmë. Jo, jo, kemi ne, ata në bëndë për Juliana Pashën gjithmonë. Nga ishin bek vokalistet e Juliana Pashën. Nga ishin qa? Nga ishin bek vokalistet. Tuaja, po. Nga ishin? Po. U shtë asë në ka dalë një pytje tjetër që kemi vazhdimit. Jo, për në thua emran të banorve të kines, të ashtë, që amë abeti bodhe të kines. A e kishë për Juliana Pashën? Ka alternativa? Ka alternativa? Ka alternativa? Ama, jepi të alternativa. Alternativa. Jepi të alternativa. Jepi të alternativa. Asë një këtë alternativa. Barojmë 55 me 30, mirë kemi fitua e shkëm të këpyrët ja ti. Hajde, do të pacitë. Nga këtë ta, Valerija, nuk të vashëm. Shëqëroj, Romila Hajati. Shtë me qëtë, unë, Klaudia Pepa. Unë, Klaudia Pepa është dhjetë. Po dalë me i sekundë se... Ku se shtypi? Unë, ku se shtypi? Që i mjene që bëjët e shka bërë. Moja, Olona, të duha shumë, Olona, më jam cilës, moja, Olona. Po më ne mojtë e pëtë. Jo, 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 një Ramzilës. Të betohem dhe Ramzilës e e mamë në të ko. Dok, okej, po... Po puna laj njëri të thoshim emra aty, e tha, ajo, më brap. Po emra të quna për ideja? E si jo, ato si njërë, si janë të njërë, ata pa ta si janë të njërë. Paolo, Marko, dhe Gjanfranco. Gjanfranco. Oho, bërë të një. Po Giuseppe, jemi 16 me 30, mos arroni dhe mos u mërzisni, që janë nga 25 pikë. 16 me 30. Okej. Nuk të lë, e të ka ndarë më një. Më falë një kjo emisionit dhe të transmitohet, dhe? Oa, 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 transmitim. Lëm, lëm. Mirë, shkojmë. Elhajda Dani, më shoqërua në festivalin Europian nga tre balerin, tre instrumentist, tre zëra shoqërues, tre figurant, apo tre akrobat. Po, a, dhe shtyme, vazhdo, vazhdo. Ha, fa! Fjodora, pandima. Elhajda Dani, ka qënë e shoqëruar nga tre zëra shoqëruës. Bravo! Po, po, po. Po jo, pa tjetër, pa tjetër. Unë pavarësisht mardhën e stime në studio si këngëtar vetë, po ndoshta nuk e dini, po këndoj shpeshere dhe bëk vokale në për këngët të tjera, të këngëtarve tjera. Dhe gjithmonë kam shpëtuar këshu, pa shkuar në Eurovision, kam dimuar fati se nuk kam dashur kur që të shkoj të rinë në pozicionet. Si zëjë dytë. Kushtë ka qënë nga këngëtarët e njërë dhe të famshë, më duket ka qënë Orgeza Imi. Rosella Gjulbegu. Rosella Gjulbegu ka qënë të rinë. Ajdi ka qënë të e para me Anje Zashaini, ka qënë gjithë grupi jetëve. Po nuk më ka edhe... Nuk do doje, do të shkosh si konkurentë është ideja? Jo, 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 nuk më ka përqyra e gjeja, po gjithmonë kam shpëtuar këshu... Për fije! Te Aurela tjeshtë ka që s'dija mirë anglishtë, se po t'ishte shqip kënga, dërë kësha shku pa tjetër. Kurse te Angela që s'kisha të qatë i thosh a farës, do shkojme pa tjetër, do një regulli s'ka shoqërosë në s'kja, se shkote mi. Te pa shpëtuar fati. Edhe më pritë e treta e vërteta tani. Tani ka vendosur që dhe një mekanizëm që t'i bëjtë flasin nga pak të tërë. Kështu që këtë loj do t'a hedhë vetëm me zdy vajzave që janë prezente, me zdy zonjave që kam këtu. Atere, loja që është në vazhdim dhe që bëjtë fjalë për Angela Peristerin, do të shkoj si një loj me Saulonës dhe Estelës. Ishtë do një, po jo gishti, Estelës, jo gishti. Shfar forme, merë shtëllunga e tymi të kushtë në performancën e Angela Peristerit? Rethore, katrore, trekëndër, zemre, spirale? Rethore. No, no, no. Për që gjesa. Po jo me si rethore, ishte shumë që hape se. Po pra, rethore. Jo, jo, së zemre, është rethore. Rethore, ja ta shojmë që ta fitojmë se qarë forme me. Rekor është... E pa shpirt, vetëm vetën doja shumë. Zoti nuk ma falë, bota mbi muara. Më i ke ti, më i këmish,
është as drit nuk ka, Zoti nuk ma pa. Të kërkoja në përsema posh dhe e kuptoja asgjë nuk më josh e vetë me jam on thank you all kjo të gjitha alternativa si ishin të sakta se ku si një ishte edhe 4 orë edhe 3 kosh po momenti i parë momenti i parë është të vaj tani qiko Mateus kjo është një loj për Angelën sepse është ki fun fact në Eurovision djetë që këngëtarët bëjnë një check të mikrofonit të kufjeve gjitha dhe doli një foto që doli nga një fanse e cila ishte e angazhuar si vullnetare, që Angela ishte vetëm artiste që ka kënduar live që nuk kishte lëvizje në potenciometër nga fillimi në fund sa i takon lëvizjeve që duhet i bëjnë ata kur ulet apo ngrihet zëri më shumë se ç'duhet. Ishte sikur të ishte studio dhe është nga pakat artiste që ka patur prezantim vokal të tillë. Ja, urdhëro, një duar tokide për Angela, të cilën e kemi pasur një dorë zëri Angela. Kjo dorë mbani. Jemi sa jemi 70 me 30. 65 me 30. Kam unë një pyetje për Andrin. Po. Me 35 vdiqe duke i drejtë nga një festik. Kam një pyetje Angela Beristeri. Po. Po ja, në fakt ishte vërtet 65 me 35 sepse është loja e fundit dhe shkoj në total 100. Po. Kam një pyetje për Andrin. Po gjeti 5 pik, po se gjeti 20 pik ne. Nëse është reciproke, po, ta bëjmë dhe ne pyetjen. Po, është reciproke. Çfarë parfumi ka hedhur Angela Beristeri te kjo performanca? Urdroni, ta gjejmë, pak çfarë parfumi ka erdhur. Kjo është kjo, ka një pyetje, ti ku e di? Unë e di, se e di. E di, përderi sa më pyet. Kjo më ka të gjithi është me performanca. Ne më përën në nëzën telefon të konfirmojmë është e vërtet apo jo fotoni. Po që jam të të mandi me poja hapi të marim të themi, qëfar parfumi kishte hedhur? Kjo më ka lidhje me performancën. Angela ka... Ha, do e marrë shë apo nuk ka përdorur... Një parfum me Arabian, po nuk jam shumë i sigur, që fillon emri me Arabian. O Lali! Zemar. Jam një emision në të vërshë. Jemi live. Jemi live. Atër, pyetja është kjo. Qfar parfumi ka përdorur Angela Beristeri në performancën e saj në Eurovision? Ua, po ku mbaj më ato? Po po ta të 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 Nuk e di, është përse me më të farë që përfumë të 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 I vjen, për qafime. Mirë, themi të kloja i gjashtë, kjo është spektakulare. Asë në bëku e mbaj më të tështë. Montali, në falin, se nga trofë, unë duhet të flisja në këtërat, unë e dhja të gjithë dhe s'folla, Montali. Nuk folle, së të lërat njëri. Mirë, kemi bajtur të loja i gjashtë, kjo është loja e fundit për para bonusit, kësu që jemi 65 me 35, vazhdojmë të loja e detajeve skenike. Pyetja është, qëfar detaj kishte fustani e Nejda Tarifës në këngën Fairy Tail, pupla, dekolte dhe lule, bisht, pelerin, rip me gur kristali, po? Po, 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 e gjuaj të t'i parë, po. Ne, kemi ne, kemi ne. Pupla. Pupla, u doq. E tha, pra. E tha, pupla, propos. E tha, mirë. Ka patur një bisht, ma dje, Bora Kogdhima që ishte... Stilisja. Stilisja, kishe menduar një bisht, sa i gjithë skena, por nuk transportohet doq. Dhe është përgjigje e saj. It comes a day when it's not enough what you have and the time is up, but it's hard to turn a new page. In this tale, sweet tale of love, you will find peace in your heart that you crave. Ah, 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 ah
themi të drejtën, mendimin brillant për të ftuar Andri Xhau në natën e Eurosongut e kisha unë, kështu që... Ja bëra vetë. Ja bëra vetë. Mirë, jemi atëherë 17:35, shkojmë tek pyetja e dytë për lojën e 6. Cilën pjesë të veshjes kishte transparente Linda Halimi në këngën World? Krahët, këmbët, shpinën, pjesën e belit, dekolten? Po. Dekolten. Gabim. Jo, më jo, këtë pjesën këtu sipër. Gabim. Jo, jo, jo. Krahët. Gabim. Ka këmbët të krahët. Dhe kemi sërish një përgjigje të sakt, në fakt tuzat alternativa, kështu që u gjendë se u gjendë. Po, ka shëtë e pek vokale, se kam parë la kurisin, duke që e turim. Ja, da shëtë. Does anybody care? Weak and I'm afraid. Wondering if I will make it through this day. For the life of me, I refuse to be anything but free. Po mirë more djalë, ke qenë edhe aty, e kishe për balë gjithkohon, ja, kuptohet që nuk gjuan. Jo, se kisha për balë, jo. Si, për balë. Nga do të kishe duket. Si transparente ato këmë të shkreta tani. Unë mendoj që ti e Stella e që merresh me këtë pjesën e stilit, të pytjen tjetër do të adish. Po kini mundjen, ti bini zile, si ajo. 10:35, ja, unë duat lartë. Pra jemi 75-35, kështu që mos u shqetëso, jeni shumë për para. Po bonusin atë derën, prit. Kemi akoma, po. Pyetja e tretë, në klipin zyrtar të Eurovisionit, Arelina Rara ishte veshur me bluz me kapuç, fustan klasik, fustan sportiv, kostum, këmish, po. Arelina s'ka qenë në Eurovision? Jo, jo, në videoklipin zyrtar. Në videoklipin zyrtar. Në videoklipin zyrtar, ok. Ka veshur bluz me kapuç, fustan klasik, fustan sportiv, kostum apo këmish? E di unë. Bluz me kapuç. Bluz me kapuç. Mos kisë dhe shumë bluz me kapuç. Zet? Mashallah. Dhe kemi pyetjen e fundit për lojën e 6 para se të mrim të bonuset. Jemi dhe të parë. Dhe është pyetje për detajet skenike. A i dhe zë gjerë të fair. Detajin në veshjen e di unë këto. E besa kokëdhimës. Tu e basin ati. Bëzylyk argjendi në dorë, bëzylyk në këmbë. Një dorashk, varë se kryq, kuror, misi. Qëfar? Dorashka. Po, ku e qëtë? Pas ke qëtë? Dorashka e ishë. Pa që kota një? Një, besa ka ukdima, ka qënë kezi pjesë e gjithë të ekipe, që shë mos e dhja dhe këtë gjërë ishte. Shë dhja dhe unë dhe e ashtu. Ne frisnim pyetjen, frisnim pyetjen. Po, bërë. Po, boni në gati... Po, kalkulojnë pikët. Po, kalkulojnë pikët, a? Shikon, ti fiton, por ndë njëherë dhe... Betëm për të kënduar më të mbini mua, të nuk bitoj. Po jo, se dhe të kundojmë tani se për ndë. Mirë, shkojmë të skuadra e parë, e cila ka për detyrë për lojën e parë bonus, e cila ju jep 25 pik, të këndojnë ose të vazhdojnë të këndojnë aty ku e ullë regjia këngën sekret nga Ronela Hajati. Eshtë pikërisht refreni që do t'ju duhet a këndoni. Letë ndjekim dhe leta vendosë regjia në sfond dhe në momentin që do t'ullet të t'vejtë. A, është anglisht. Po, është anglisht, kjo është rëshim. Anglisht, anglisht. Si e si me pengit kam bet, hej, a kutona të net, nuk janë më një sekret, unë nuk e di, nuk e di si ka me uni, nuk e di si për tjetër gëllon, edhe sot unë po du me të thonë, edhe një, edhe dy, një, dy, tre, ta masha, ta na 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 na. Në pjesë në kërcimit, se ma në shajo. Edhe këtë. Edhe flokët, po dreshe, Andre, bëj që flokët, Andre. Të lutën bëj paga të. Bëj që flokët, helikopterit. Helikopterit, në pjesënë. Mirë, e i fituan 25 pikë, si me ndonë. Sigurisht, po, pa. Mirë, shkojmë tek skuadra juaj. Ju duhet të vazhdoni të këndoni këngën Duje, nga Albina dhe familja Kelmendi. Duhet të vazhdoni refrenin, ndërkona e vendosë regjia, ta gjëjmë për të vazhduar ju refrenin. Duje, si një kurti duje, atë është një të ruje, së jetën, Vajzdoni. Mos e gjuj me gure, si dikur ti duje, a dashni ti ruje, sa jetën ti duje. Bravo!
E kemi dhe këtu një 25 pikësh. Jemi tek, po, 25 dhe 25 i morët i fituar. Pse 30? Këndon të më mirë e Stella, si, qëfar? Po jo, po se ne këndum zonat e gjithë familjes, ata një kishin për kjo, kishin për kjo. Ta kishin një dhe... Ju, nga kjo këngë, duhet të zhjithë një detaj, që mund tjetë edhe interpretim, mund tjetë qëfar të lojë gjëje që ju dëshironi. Dhe temi në fund vetinë, që e morëve shekinë. Që ju duhet t'ja poni skuadrës tjetër, për... Nesër shkoj të kënduar nga Ledina Cello në Festivalin Europian të Këngës që krau tjetër duhet ta gjej ose duhet ta interpretoj ose duhet ta zgjidh për të fituar 25 pikëshin e tyre. Mendoni dhe ju ndërkohë sepse ju keni një pyetje bonus që është për Luiz Eli. Jemi gati. Ti interpretimi sa ta mbase se mbajnë mendje. E ti gjë gjë një. Zonja prezantuese. Po, zonja prezantuese sepse nuk jeni si edhe ekipi. Prezantuese, po mundoj të shpjegonte ndërkohë lojën. Sepse... Zonja prezantuese kemi kuptuar që mba në atë. Mirë, vazhde. Po, kam filluar më e po. Urdro, po jeni gati për pyetjen, mund t'ja bëni skuadrës, jo mua. Po t'ja bëni performansë në Eurovision, gjithmonë. Jo në festival. Në Eurovision. Në Eurovision. Dihet që konkurojnë në dy gjysmë finale për t'kaluar në finale, zgjidhen 10 për në finale. E sa ta doli Ledina në gjysmë finale në vetë? Për të futur në finale. E 10-a. Ose 9-ta. Të japim tre alternativa? Jo. Tre shanse? Jo, po se përja dhe alternativa. Pa e dalje, e 10-ta. Jo, okej. Ka kaluar automatikisht në finale, se ka qenë regull tjetër, atëherë nëse një shtetë më parë, si që rasja njëzës shkonte në 10-ën më tjerë... Po që në përën të tina... Oke, mirë atë që të tregojë, dhe oke. Po përën të duhet atë ojë këtë gjërë. Në tua qikë me sa kilometra ka shku Luiz Eli në Athin, përknu, me makin, po sa i kështë kilometra është, po. Ma thuj qikë... Po mirë, kështë shumë me të ngecur, Amë. Daj më avion. Si që mund të keni kuptuar, ata kanë si alternativ për t'ju bërë një pyetje në lidhje me këngën Zjarë Efto, nga Luiz Eli që ka marrë pjesë në Festivalin Europian të Këngës. Keni menduar të që ka ndërko? Që mund t'a bëni, kanë zjerë gjithë qatë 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 qatë. Sa vjetë që ka qënë Luiz Eli kur ka marrë pjesë në Eurovision? Luiz Eli kur ka marrë pjesë në Eurovision ka qënë... Pra, prisë përbëj logarim e etës. A pra, tuaj, tuaj e. Prisë përbëj logarim e etës. Ka alternativa, ja. Atër, prit, prit, ka qënë... O, sot, s'ka qënë matematike gjatë për këtë festival. Po, ha, tuaj një numër dhe për unë, dhe prap të fituar. Një sekundë, a, kam fituar, për 17. Jo, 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 po më të shafu. Në madhe. Jemë se... 20. Prit. 20 vjetë dhe përgjitje e gabuar. Dhe ju nuk i morës 25. Bateria të në baron. Ju keni fituar! Gjergji, Andri, në duar. Gati, po dhe taj, që ishën shumë mirë, ishën shumë mirë. Ne dojmë bjurek sot. E do në tushit. Në sen, me këtë e mbyllim, me Luiz Eli në sfond dhe me i kom shumë të bukur, me fituar së të rokin. Si të marrë, në rrë, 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 Shumë falimderit. Si alo, vëllo. Ishte në gjithë sot. Në
në Fest 63 nga Fiodora Fiora. Shmime, i ka dhënë dy përfaqësime në Eurosong, në Festivalin Europian të Këngës, dhe dy përfaqësime në Eurovision Junior. Madje këtë vit, kishim kënaqësinë dhe fatin ta kishim pikërisht atë, si autore të këngës Valzo, që na prezantoi në Eurovision Junior 2024, me një rezultat fantastik nga Nicole, e cila shkëlqeu duke u renditur në vendin e 7. Zonja dhe zotrin, kam kënaqësinë të kem në studio kompozitorin tek shkruesen, pedagogen pran Universitetit të Arteve, zonjën Erion Arushiti. Përshëndetje, Erion. Përshëndetje, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi të kem, jam shumë e lumtur. Ti, siç e thash edhe pak më parë, ke patur disa pjesëmarrje të rëndësishme, të cilat kanë lënë qurm. Ke patur një fitore me Jonida Maliqin në vitin 2019, në mos gabohem, me këngën Ktheu Tokës. Dhe në vitin 2023, me familjen Kelmendi, me këngën Duje, një këngë vërtet shumë e bukur, shumë ritmike dhe ajo. Dhe gjithashtu në Eurovision Junior, viti 2024, po ke patur gjithashtu edhe... Edhe vjetë në... me Viola Gjuzeli, po, me, me këngën Bota Ime. Do me thënë, ti ke ka shumë bashkëpunime me shqiptarë në Kosovë, në Shqipëri, në Maltëzi. Ti ke bërë këngë hite, ke nxjerë artistë të cilët kanë shkëlqyer në skenë, dhe vetë duhet kesh ndjerë një satisfakcion të madhë duke e nisur nga fundi fare pikërisht pjesëmarrja në Eurovision Junior. Sa po jemi këthyer, dhe sigurisht çdo herë çdo pjesëmarrje është shumë e bukur, secila ka veçantinë e saj, por sigurisht që kjo e fundit është dhe më e freskët dhe me një emocion shumë të madh, të cilën na i dha Nicole, në fakt. Ishte fëmia Nicole, një fëmijë jashtëzakonshëm, plot talent, shumë e dashur, edhe që bëri për vete të gjithë stafin, të gjithë fëmijët, dhe më mungon, them drejtën, më mungon Nicola, dhe një fëmijë shumë, shumë i mirë, dhe vërtet që kënga u prit shumë mirë, gjithë fëmijët e këndonin, Nicola ashtu e vetme në skenë, arriti që nga sekonda e parë dhe deri tek e fundit ta mbante gjithë publikun dhe ta bënte për vete. Në fakt doja të bëj një konstatim sepse ndoqa Eurovision Junior edhe për arsye se jemi këtu flasim për festivalin dhe jemi pjesë e stafit më të Radio Televizionit Shqiptar. Dhe më bëri përshtypje se shumë fëmijë të tjerë e kishin lënë diku fëmirin e tyre. Performanca më sensuale, mënyra për të dashur, për të treguar më të rritur. Mua me thëndjetën, të drejtën më pëlqeu performanca e Nicolës, për vetë muzikalitetin, ato lullet që e pushtuan në skenë, ato fëmirin të shpalosur në të gjitha dimensionet dhe talent. Talent, thë, nuk pati asnjë moment stepje, por të kënduar në skenë. Ishte një fëmijë që këndonte 24 orë, ne gjithë na fiket ky njerëz sepse ishte gjithkohë on. Një fëmijë që kishte mësuar të gjithë këngët e shteteve të tjera, e papar, dhe sigurisht që dhe edhe prindrit e saj dhe vetë ajo synonin pikërisht tek ai natyraliteti që ka fëmia. Për të shijuar pikërisht ato momente fëminore të cilat i kanë shpejt në përtuar. Edhe slogani ishte Let's Bloom, gjë që përkonte edhe me pajditur fare. Me këngën e Nicolës, le të lulëzojmë. Le të lulëzojmë, kështu që kam emocione shumë të bukura, shumë të bukura. Çdo Eurovision është shumë i bukur, të drejtë. Ja, ta ndjekim pak një moment. Mm.
të drejtën, të them të drejtën, se po të thosha pak më parë, nuk e prisja që të kishte një shtrirje zëri, kaq të madhe, në një moment, pak edhe atë gërdhishin, pak ala Aurela Gaçi, do të thosha me një grind të bukur. Të huaj të krahasonin me Amy Winehouse, pikërisht për këtë vokal, është kaq e vogël dhe imët në trup, do ka një vokal kaq të bukur, luan me vokalin. Është fëmijë shumë artist. Në fakt luan në piano, luan në perkusion, ndjek sporte të ndryshme, është fëmijë shumë. Është një fëmijë me shumë energji, me shumë botë të bukur dhe plot talent. Të mirë, me plot talent. Ti përmendej pak më parë, unë përpiqem që fëmijëve t'u jap këngë që i përshtaten moshës së tyre. Pyetja që vjen natyrshëm është të ndërtosh një këngë për një zë të rritur dhe një këngë për fëmijë. A është kjo një sfidë në vete për një krijues? Sepse dihet që në botë ka krijues punojnë vetëm për fëmijët, për shembull, vetëm për muzikën për fëmijë dhe të tjerë që kuptohet nuk kanë tentuar kurrë të zbresin tek bota e tyre. E para punës nuk kam që fëmijëve dhe njoh të botë, por pjesa tjetër që bëj, sidomos me fëmijët, është që jam në kontakt të vazhdueshëm, i pyes çfarë problematika kanë, çfarë i shqetëson, qoftë në klasë, qoftë në jetën e përditshme, pra mundohem të hyj në botën e tyre që të jem dhe unë sa më afër pastaj me krijimet. Erion, e mban mend herën e parë kur more pjesë në festivalin e këngës së televizionit shqiptar, cila ka qenë ajo, sepse ti ke pjesëmarrje dhe sigurisht ke dy përfaqësime në Eurovision, për këtë do të pyes më pas për emocionet që pate në herën e parë me Jonida Malishin, po momenti kur je bërë pjesë e festivalit të këngës, e mban mend kush ka qenë kënga dhe cili ishte opinioni apo qasja që ti kishe krahasoj këtij festivali? Unë në fakt dua ta cek këtë sepse kam qenë violiniste që në moshën 6 vjeçare dhe gjithmonë kam qenë në skenë edhe gjithmonë në konkurse ku ka pasur garë. Dhe kjo më ka bërë dhe kjo më ka shoqëruar dhe është vazhdon dëshira ime që të jem gjithmonë pjesë, ndoshta është pjesë e brendshme ime. Pra nuk më pëlqen shumë një këngë që shkruhet për një videoklip dhe del. Më pëlqen gara, më pëlqen konkurenca, them, dua të jem aty, do me thënë, dhe festivali ta jep të mundësi. Pikërisht ato ditët e ankthit, e provave, kush mund të fitoj, si do renditet kënga. Nuk ka rëndësi, dua të jem pjesë e garës, dhe kjo është ajo që më knaqë, më shumë pjesëmarrja, sidomos si në festivalin e fëmijëve, ashtu edhe të rriturve. Se mban mend herën e parë kur ke qenë festival? Kam qenë me Festina Mejzinin, me këngën Atje Lart, edhe është një këngë që e kam debules në fakt. Edhe ato kanë qenë emocionet e para. Vërtet këngë të bukura. Shkojmë pak te Ktheu Tokës dhe Jonida Malliqi. Shkelja në Eurovision, një organizim jashtëzakonshëm, që gjithmonë ne kemi thënë që kemi çaluar pak tek pjesa e lobimit, po në fakt sa e vërtet është që lobohet dhe artistët jo domosdoshmërisht është më i miri ai që fiton. Atje, që fiton në Eurovision. Tani, me Jonidën ishte eksperienca parë dhe sigurisht mbetet dhe më e bukra, sepse prek për herë të parë gjithçka që nga fillimi. Është gjëja parë themu nuk është lobimi, është fushia financiare që shteti ka. Sepse pikërisht atë vit, përpara nesh konkuronte Rusia dhe pas nesh Holanda që edhe fitoi. Dhe kur pyesnim pikërisht këngëtarët dhe stafin, sa janë shpenzuar për këtë stage, për këtë skenografi, na thanë shifrën 400.000 euro. Ndërkohë që vetë RTS-ja nuk ka asë... Jo, është normale, sepse tani shteti vogël. Sa kemi mundësi? Sa kemi mundësi? Po prap, kemi pasur përfaqësime dinjitoze, jo nida ka shkëlqyer. Nëse Shqipëria, unë vlerësoj çdo pjesëmarrje të Shqipërisë, pikërisht për vokalet shumë të mira që kemi dhe për krijimtarin, sepse me kaq buxhet dhe me kaq mundësi sa ne kemi patur, kemi arritur shumë mirë dhe aty ku jemi, sidomos hyrjet në finale për Shqipërinë janë vërtet arritja më e madhe, sepse të mendosh që shtetet kanë një eksperiencë shumë të gjatë atje. Tjetër. Të mendosh popullsitë, sepse këtu hyn përveç votimeve nga juria, hyn edhe votimi që nëpërmjet SMS-ve. Të mendosh vetëm numrin e popullsisë që kemi ne, dhe numrin e popullsisë Italia ka 60 milion. Të mendosh se sa votohen për një. Se sa votohen është matematike thjesht. Shpesh kemi dalë me shkudilin deri në finale. Po, ndoshta nuk i din këto kleçkat vogla dhe mendojnë të kthesh me fitore, sigurisht është urimi më i bukur, por është kaq e vështirë që të arrihet kjo. Ke patur dy pjesëmarrje me një diferencë kohe. Ktheu Tokës dhe Duje. Nga 2019-a deri në 2023-shin ka qenë mos ka bërë? Po. Çfarë kishte ndryshuar në Eurovision nga ato që ti perceptove nga mënyra se si
përfaqësohesh. Asgjë, është e njëjta formulë, në fakt është e njëjta formulë. Edhe në garë, edhe në e njëjta formulë, shtetet që organizojnë, dikush e organizon më mirë, për shembull vet Izraeli kishte një përkushtim shumë të madh nga vet shteti ku zhvillonin ture të ndryshme për në ditët kur ti ke mundësitë që nuk e prova, pra, varet nga organizimi dhe angazhimi që ka shteti, vetëm kjo, por formula është e njëjtë. Ajo që unë cova nga Jonida ishte pikërisht se sa duhet punuar, sepse e thash, nuk është vetëm kënga, sot këngën e shtetit dhe performanca. Pra, sa përfituam me Albinën, gjëja e parë që i thash, ne duhet kujdesemi që të zgjedhim dikë për mënyrën se si do paraqitemi në skenë. Ju lutem, ja regjia, më vendosni pak për ta përmbyllur intervistën. Sa e vështirë ishte që të kishe 6 veta të një familje në skenë për të kënduar dhe për të sjellë të gjitha në unisonin që duhej për të qenë, siç themi ne në gjuhë teknike, e kopësitur nga fillimi deri në fund. Faktikisht kjo këngë kam bërë tekstin, sepse muzikën e ka bërë Enis Mullaj dhe ajo që më ndihmoi ishte tematika me cilën erdhën. Erdhën si një familje dhe donin pikërisht që të preknin tematikën e familjes. Ishte pak vështirësia, unë megjithëse kam shkruar dhe në gegnisht, po kam shkruar në gegnishtën që këndohet në Shkodër më tepër. Janë disa këngë që ka kënduar Mentor Aziri, të kënduar pikërisht nga shqiptarët e Kosovës, nuk isha tentuar ndonjëherë, kjo ishte pak vështirësia. Sfida jote. Dhe shpeshherë pyesja Albinës, si thonë kësaj më mirë në kosovar, që do të thënë, se sa në gegnishtën tonë, dhe vetëm ky ishte problemi i parë, derisa u gjeta i Chelsea, që ishte pikërisht fjala duje, ishte edhe i Chelsea që edhe fiksohet, edhe mbetet, edhe ka dy performancë në gjuhën shqipe, kështu që nuk u tentua asë. Dhe unë vazhdoj ta them për të gjitha, do me thëmë, sa herë që ka marrë pjesë, kam synuar që të mbetet në gjuhën shqipe, është ka që bukur shqipja, dhe këti nglon, thash që erozioni që mëton në gjërat e veçanta, ne kemi një gjuhë ka që të bukur dhe të veçanta, dhe nuk dhe isha kur dakot që pjesë marë si tanë të këndojnë në anglisht. Gjua e bën këngën edhe, e para punës që kryohet, aty ashtu kryohet në Shqipë, dhe bën më të bukur këngën. Dhe mesazh më të bukur se ky, nuk mund të kishim për ta mbyllur këtë intervistë. Unë falenderoj shumë Eriona. Të uroj nga zemra për çmimin që arritët, jo, ose më saktë për vendin që arritët të merrnit. Po për ne është një çmim, sepse të mbrish në vendin e 7 në çmimin. Dhe të lësh shtetet të kaq ndaj si Italia e të tjera, të tjera është arritje. Pas performancat, kështu që falni kolegët. Pasi meritonte pak më shumë, të gjithë e dim këtë dhe edhe shumë fansa e shkruanin edhe e thanë. Por është gjithmonë ai momenti, e thamë, që ka diçka. Megjithatë, ne jemi shumë të lumtur, performanca ishte fantastike, ju e shijuat bashkë me gjithë ekipin e Radio Televizionit Shqiptar. Do të vi me një kujtim, domethënë do të mbetet gjatë Nikolos ky kujtim në jetën e saj. Edhe mua pa diskutim. Edhe ty sot edhe për gjithë brezat e rinj që do të këndojnë muzikën tënde në festivalin e fëmijëve, po edhe në pse jo, edhe në pjesëmarrje të tjera. Faleminderit. Tek ne si do të kisha këtu. Faleminderit. Zonja dhe zotrin, kemi mbritur në fund të emisionit ton 63 edhe për ditën e sotme. Unë falenderoj të gjithëve që na ndoqët. Ju lë sërish takim të ditën e ardhshme. Mirupafshim. Fest 63.